Tani, kjo pjesa licencimit është pjesë e mirë. Nëse, do më thonë, gjdo venë edhe gjdo klub, ne na ka kry shumë punë kure kemi ditë që ka me qenë licencimi, po licencimi në bazë të regulave dhe në bazë të ligje dhe të gjitha aspekteve, nuk e dojmë këtë licencimin e pjesëve që janë të cëllimta, sepse gjdo komision duhet të jetë e tilë që në licencim duhet të unimohet federata, duhet të unimohet klubeve, jo të pengohen ose të vuhen regula strikte dhe për një drejtë shkrim me e pengu ose mësmi licencu. Jemi orë në fazë të mirë, na jemi gëzu shumë, sepse edhe ne na krym punë licencimi, sepse ne bëjmë një databazë të klubeve, po jo më kriju pengese klubeve. Tash, Federata e Futbolit i ka pothuajse të gjitha dokumentat e përfundume dhe sigurisht që kemi ngelë në fazën ku klubet, disa klube, duhet me regullu që është në dokumentacionit të statusit të tyre, sepse ne nuk e përcaktojmë statusin juridik të klubeve. OJC, SHPK, është një mjaftë që me cilën do formë që tjetë, dhe më thonë shoqatë, apo cila do formë që tjetë, kjo pjesë i takon legislativit, apo ministrisë, ose komuna, ku registrojnë klubet, edhe ministrisë dhe ku. Atë neve na intereson klubet me orë përshamë me kriteret, me plëcu kriteret për gara. Dhe klubet jënë subjektet pavarura, të cilat lidhe në federatën, antarësohë në federatën e futbolit për sistemin e gara. Pengesa mu nuk më ka pëlqyë dhe nuk është e drejt pengesa e klubet që jo kam bo për sponsorizim, për vërtetim sponsorizim, sepse klubi është i pavarën, thamë. Dhe klubi lidhet me federatën vetëm në aspektin e marrës pjesë në gara, sepse është subjekt juridik i veçantë. Dhe si i tilë, mundet me egzistu klubi, mësë me marrë pjesë në gara hesë, mësë me qenë antari federatës, thëtë si vjetë zdu me marrë pjesë në gara, i ka sponsor të vetë dhe kush mund një ndalonë, sepse kjo është një ligjë që është nëzirë në parlament, ka po shteti. Këto pengesa që jënë bo, të klube, dhe më thonë, mu më duke në pak të egzagerume, por gjithësësi jënë e drejta e shtetit. Ata dhe të mendojnë, si dhe që mendojnë, futbolu është një organizatë jashtëzakonisht të suksesme dhe ma masivja në Kosovë. Normalisht i futboli ka me egzistu dhe nuk ka njëri që mund të anonë futbolin, për cilën do arsye, sepse nuk është nalë në kohën atë matë fështira, s'ka mujtë minarë kërë kështë futbolin, jo tani. Por, unë menoj që ka orë dhe momenti që edhe kjo, sepse asë njëherë është egzageru kështë shumë në për media, me arsye ose pa arsye, po asë njëherë nuk e këna pas një jo ose një refuzim të federatës e futbolit për mësë licencim. Por gjithmonë ka qenë në atë pjesën duke më ledhë dokumentacionit, duke i plëcu dokumentat që neve nga ka konvenu. Thash, une nuk i du ves paregullësit që nëmën të regula o nëmën shtetit monohet me i bodikush, se ato që e kërkon shteti, une jam institucionalisht shumë i fort, i respektoj institucionit, i respektoj, do me thonë, gjithë formatit shtetënor, sepse i tilë jam edhu në punën temi, i respektoj gjitha regullat e punës në Federatë Futbolit nuk përshoj për në këtë sen, kështu që neve nga ka konvenu shumë edhe nga konvenon shumë këj licencim, sepse kërijom një databazë fantastike të të gjitha klubeve në antarët e Federatës e Futbolit. Besoj që tashmo kjo është koha e fundit, edhe klubet e fundit janë disa që i kanë 3-4 klube që i kanë disa dokumentacion, apo nuk e di sigurt sa, po përmenoj disa klube janë të cilat sigurisht do t'i përfundojnë të gjitha dokumentacionet e tynë dhe ne jemi këtu për me ju ndihmu dhe për ju ndihmujmë klubëm në gjitha aspektet, për një siguroj klube që licencimi do të bëhet shumë shpejtë.